Jemi rikthyer në studio edhe do të diskutojmë për zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Jehona e tyre konfigurime detyre vazhdojnë ende të kenë diskutime të shumta për sa i përket mënyrës se si u zhvilluan rezultatet që prodhuan, por dhe se si do të ndikojë ky rezultat për Shqipërinë. Ditën e sotme është një moment shumë i rëndësishëm për vendin tonë. Presim një përgjigje e cila sipas gjitha gjasave do jetë pozitive, por ato thotë kjo çelje negociatash për Shqipërinë. Kjo është një pikë pyetje madhe për cilën ne do të vazhdojmë të diskutojmë pas pak në studio. Me mua në studio është bashkuar Dorian Gjomarka, i ekspert. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Dorian, shumë kënaqësi që je me mua në studio. Mirë, përshëndetje. Për t'u rikthyer edhe një herë zgjedhjeve në Parlamentin Evropian, si i lexojmë zgjedhjet e tilla? Atëherë ka dy aspekte për sa i përket zgjedhjeve në Parlamentin Evropian. Pra, pjesa e parë, fushata dhe temat e fushatës, që ta lidhim pastaj me vendin tonë. Çështjen e zgjerimit që është. Çështjen e zgjerimit. Për sa i përket temave të fushatave dhe rezultati. Temat e fushatave në vendet e Evropës, të themi të drejtën, nuk u prek as pak aspekti i zgjerimit ose jo të Bashkimit Evropian. Pra, projekti evropian ngelet ai që është. Thjesht edhe partitë euroskeptike në vendet e tyre, në fushatën e tyre, pjesën kryesore kishin për ndryshimin e pjesës e sistemit monetar që ndikon në vendet e tyre. Për sa i përket pjesës së fushës së zgjerimit, nuk ka pas një debat të madh në vendet anëtare. Edhe rezultatet treguan që Europa ka nevojë të ndryshojë, por asnjë nga partitë, të cilat themi fituan zgjedhjet, nuk e hedhin poshtë projektin e Europës. Pra, nuk do në gjykimin tim nuk do kemi frikë nga këto rezultate. Pra, projekti Europë vazhdon. Do ketë normalisht ndryshime dhe kërkohen ndryshime nga vota qytetarëve europian, por këtë mendoj që do ta shikojmë. Projekti Europë nuk ndryshon, por një Europë e zgjeruar apo një Europë e forcuar me ato vende të cilat janë. Unë mendoj dhe vota qytetarëve europian ishte për një Europë të ndryshuar, për një projekt edhe më të madh, sepse nuk është trajtuar fare aspekt në fushatat respektive, sidomos të partive euroskeptike, sepse aty është qendra, domethënë aty shikohet se çfarë këto parti kërkuan dhe pse u mbështeten në këtë masë nga qytetarët europian. Nuk është folur për sa i përket aspektit të hapjes ose mbylljes së projektit të Europës. Është folur për tre tema kryesore. Tema parë kanë qenë aspekt ekonomike, rolin e Bashkimit Evropian me vendet anëtare, sidomos tushive të Italia, që ka pas këtë problem më të madh, roli i emigracionit, po kryesisht nga vendet afrikane, dhe disa aspekte të tjera. Dhe aspekti i elitave europiane, pra kush e komandon me të vërtet Europën, pasi nga partitë euroskeptike, akuzat që i bën më shumë Europës, elitës europiane, është sepse janë të përfaqësohen nga njerëz të cilët nuk përfaqësohen asgjë në vendet anëtare. Pra ka një establishment të cilin partitë euroskeptike e kundështojnë. Thonë, ta bëjmë me fjalë sa më të thjeshta, që ato pjestar që përfaqësohen shtetet anëtare në Europë, nuk përfaqësohen asgjë në shtetet anëtare. Marrim treshin, për shembull, në Itali qarkullonin disa nga këto parullat ku shkruan për Junckerin, për Mogherinin dhe për Tajanin. Junckeri përfaqëson elitat ekonomike të Luksemburgut, oligarkin financiare të Luksemburgut. Mogherini dhe Tajani janë dy politikanë të cilët kanë dështuar në Itali dhe italianët i gjenë që përfaqëson Italinë në Europë ose përfaqëson Bashkimin Evropian. Pra kjo ishte pak a shumë. Vullneti, do thua që vullneti i shteteve përcaktohet në Këshillin e Ministrave, sepse në Parlamentin Evropian nuk është përfaqësimi një organizmi që vendos. Këshilli i Ministrave. Këshilli Evropian. Këshilli Evropian. Ku Këshilli i Ministrave tjetër organ, Këshilli Evropian, aty vendosin gjitha. Ne në këto zgjedhje patëm disa aspekte për transparencë nga partitë politike. Për shembull ishte aspekti kryesor që ishte spincën kandidat, që pra partitë vendosin për herë të parë që të kenë një figurë kryesore me të cilën do të përfaqësohen. Për shembull ishte Weber për partitë europiane. Dhe kjo ishte hera e parë që bënte, pasi donin të tregonin qytetarëve që ne do të qeverisim me këto. Nga harta e rezultateve,
dhe nga vendet të cilat janë prekur, ose që, le të themi që patën ndryshime shumë të mëdha, se që ishte rasti Greqisë, rasti Francës, apo qoftë edhe Gjermania, ku pati një rënje të partisë Merkelit. Ndikojnë këto në raport me Shqipërinë, sepse të gjithë ne jemi jashtë Europës, edhe nëse do na çelë negociata do duhet shumë kohë derisa ne të jemi pjesë e saj. Por në këtë fazë ne analiza e rezultateve në gjykimin tim bëhet në këtë mënyrë. Sigurisht është hera, pra ishin dy indikator kryesor, pjesëmarrja masive e qytetarëve. Po, ishte për të lexuar. Është për herë parë mbas shumë viteve, sepse legjislaturat e Parlamentit Evropian janë 5 vjeçare. Mbas shumë viteve rikthehet qytetarët evropian votojnë bindshëm. Madje në vendet kryesor më bindshëm se sa në vendet e ish lindjes, themi. Pra një përqindje shumë e lartë në Gjermani, në Belgjikë dhe në vendet në Itali, pra kemi një pjesëmarrje qytetarëve në këto zgjedhje. Dhe sigurisht është hera e parë në të gjithë shtetet kur këto zgjedhje tronditen themelet e politikës të shteteve anëtare. Pra kemi probleme në Gjermani, ku vënë në diskutim koalicioni i madh midis me. Kemi probleme në Francë, kemi probleme edhe në Itali. Përsa i përket Gjermanisë, ishte e kuptueshme, sondazhet i jepin që do ketë një rënje të Merkelit, ajo humbi, por nuk ishte një debakle, dhe më thë nuk ishte një humbje shumë e madhe. Kishte rënje, kjo kuptot edhe për qeverinë vite. Përsa i përket Francës, Franca kishte disa gjëra të reja në këto zgjedhje. Partia Macronit ishte për herë parë që merrte pjesë në zgjedhjet evropiane, u tha, lajmi u dha për fitorën e partisë Le Pen, po të shovim rezultatet, ishte një fitore si e Pirës, 0.9%, më shumë, pra 1%. Në numër deputetësh, europarlamentarësh, është një më shumë partia Le Pen, se sa partia Macronit. Dhe kur të bëtë rindarja deputetve të Britanisë madhe që do i rikthehen në Parlamentin Evropian shtator, kjo barazon, sepse merë një deputet më shumë partia e Macron. Që që në numra... Të përkëtyrë në numra, nuk ka diferencë. Nuk ka diferencë madhe. Të gjithë partit, elementi kryesor në gjykimin tim është se partit euroskeptike është përdor termi edhe në Shqipëri pas një disa studje partit të ekstremit të djathtë. Në mendimin tim është gabim. Janë partit të djathta, të cilat në të gjithë programet e vetë e kanë pranuar projektin Europë. Asnjë nga këto parti në fushatën e vetë që bërë për të zgjedhje nuk tha që të dalim nga Europa apo të dalim nga euro, siç u diskutonte 5-10 vite më përpara nga këto parti. Pra këto parti janë shumë partia e Le Penit që vjen nga një parti ekstremisht e djathtë me babain e Le Penit. Tani me Marine Le Pen, ajo duke që ka bën një restyling, është më e moderuar, është ka ikë nga ekstremi djathtë, është afruar më shumë djathtë. Pra kërkon nëpërmjet institucioneve të vendit vet dhe institucion parlamentit evropian të ndryshoj projektin e Europës, por jo të dalë apo të shkatërroj sistemin e Europës. E kuptoj. Mirë, në raport me Shqipërinë, sepse e nisa bisedën duke thënë që sot është një ditë e rëndësishme, sipas gjitha gjathave ne presim që të marrim një përgjigje pozitive, ashtu sikur se kemi marrë në fakt në gjithë këto vite, pavarësisht se jemi ende në tentativë për çelje negociatash. Atëherë, prandaj nisa tek fushata, cilat ishin karakteristikat e fushatës, temat e fushatës që ta lidhin me Shqipërinë. Përderisa temat e fushatës atje nuk u fol fare për zgjerimin a ose jo të vendimtar, unë mendoj që Shqipëria nuk rrezikon nga kjo pjesë. Por një nga aspektet themelore të fushatës ishte edhe leadershipi i Bashkimit Evropian. Dhe besoj se në këtë pjesë Shqipëria mund të ketë probleme sepse nuk do t'jenë më përfaqësuesit e shkuar të Bashkimit Evropian, që në sytë e qytetarëve evropian lanë shumë për dëshiruar. Pra me raportet që bënin për vendet e Bashkimit Evropian që nuk rezultonin me raportet që bënin shtetet anëtare për qeveritë e veta. Kishte diferencë të madhe. Ju marrë një shembull, çfarë raportonin për shembull institucionet italiane për shtetin e vet dhe çfarë raportonte Mogherini për Europën, janë dy raporte komplet të ndryshme. Dhe kjo nuk do të ndodhë më. Pra nuk do të kemi një Mogherini për të marrë një shembull që vjen në 2017-ën dhe thotë
gjithçka po shkon shkëlqyer në Shqipëri, kur njerëzit ishin shesht dhe ajo takonte kryeministin dhe bënte sikur s'kishte ndodhur asgjë, këto lloj njerëzish nuk do të jenë më përfaqësues të Evropës. Dhe në gjykimin tim, këtu mund të ketë probleme. Por, për sa i përket pjesës teknike, mendoj se sot në orën 11 është komisioneri janë paraqet raport progresi, mendoj se do të jetë në gjuhën të gjithë raporteve tjera. Sipas informacioneve të para që mund të kenë datë, do të jetë një përgjigje pozitive, por me një por për luftën ndaj krimit edhe korrupsionit. Por i vetmi problem mund të ishte dhe do të ishte shumë e rëndë për Shqipërinë nëse ne ndajemi nga Maqedonia e Veriut. Nëse arrihet kjo gjë, do të thotë që shteti shqiptar ka dështuar komplet në reformën për integrimin në Bashkimin Evropian, sepse do të ishte një gur i madh për këtë qeveri. Tani le të shikojmë. Sepse që diferenca midis Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë ka këto janë bërë të qarta tashmë, sepse Maqedonia e Veriut ka. Por ne kemi pas një rrugtim përbashkët Maqedoninë. Dhe jemi konsideruar në blok. Jemi konsideruar në blok. Nëse sot ndodh ka gjasa që të ndodhë kjo ndarje, shpresojmë që jo për të mirën e Shqipërisë, por nëse ndodh kjo ndarje do të thotë që në Shqipëri ka probleme të mëdha. Ekzistojnë të tre variante. Me pikat të cilat ka kërkuar Europa. Pastaj kjo do të pa, sepse besoj se sot do të jetë pozitive në fund gjës nga anë, por do të shifet pastaj në takimin e 21 qeshorit, se çfarë do vendoset. Ju kujtoj që takimi 21 qeshorit për liderët europian do të jetë shumë i vështirë, sepse do të ndahen komisionerët e rradhës nga shtetet, ku është një procedurë tepër e vështirë, pasi pra zgjedhja e komisionerëve vjen në një procedurë ku shtetet antar, qeverit, propozojnë antarin e vet, i cili do votohet në Parlamentin Evropian. Po kjo, duke parë rezultatet e zgjedhjeve, të cilat thonë qytetarët evropian votuan më shumë ndaj qendrës dhe qendrës së djathtë, ku ne do gjejmë pastaj një koalicion i cili është më shumë majtas. Pasi do ketë një përplasje të madhe në zgjedhjen e komisionerëve. Kjo është një çështje që mendoj për Shqipërinë dhe ne kemi Macronin, i cili do të marrë edhe ia peshën do të luajë rolin që Franca kërkon me vite dhe që deri tani është skeptik për sa i përket integrimit të Ballkanit Perëndimor. Tani le të shohim por gjasat, unë mendoj që një tren i mirë i Shqipëris iku. Vite që galuan ishin një moment shumë i mirë se sa jo që vjen. Jo përsa i përket aspektit hapjes apo jo të vëndeve. Kjo nuk diskutohet që Shqipëria, unë mendoj që do tjetë pjesë e bashkimit Europian, do vije moment që do tjetë pjesë e bashkimit Europian, por ngelet për të parë. Par. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit, uroj një ditë sa më të mbarë. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.